Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne dhe japi mësim online në matematikë. Dhe e kemi ditë në mërkurë 14 korrik 20 në stini apo 2000 në stini dhe jem të detyre nëmër 3C. Dhe tani dhe të ta, e kem këtë dëtyrë. E kem një lëngë të përzim, dhe të lëngë të përzim, AB, apo AC, 10 litra nga lëngu A, dhe të frutave A dhe C, ndërsa fruti C këto brenda, ka fruti C është 10%. Do të 10% është ka fruti C, që i bjen 0.1 liter nga C, jo, 1 liter nga C, 1 liter nga fruti C, ndërsa 9 litra nga fruti A. 90%. Dhe, e kemë dhe një përzirje tjetër, dhe ajo është 2.5 litra, kemë të 2.5 litra nga B dhe C. Dërsa këtu i kemë litra nga C dhe këtu i kemë litra nga B. Dhe këtu i kemë x për qenë. Me tjera fjallë tjetër anë i kemë x për qenë, i kemë 100 minus x për qenë. 100 minus x për qenë. Nëse dhe me di sa litra janë, i bjen këto dhe të x pjestu për 100 multiplikuar me 2.5 litra dhe këto i kem 100 minus x pjestu për 100 multiplikuar me 2.5 litra. Tani gjithë bashk 12.5 litra të frutave ABC i përmbajnë 15% nga frutit C. Nga frutit C. Ja, dhe thëtë, sa është 15% nga 12.5 litra? 12.5 litra multiplikuar me 0.15 është barazi me 12.5 multiplikuar me 0.1 plus 0.05 dhe kjo është 1.25 litra plus përgjys 1.25 litrave është 0.5 përgjys të thë 1 litra dhe 0.25 përgjys të është plus 0.125 dhe kjo rezulton në 1.75 plus 0.125 1.875 litra. Dhe thëtë këtu i kemë 1.875 litra nga frutit C, dërso tjetra pjesë, 85% është nga frutit AB. Nga frutit AB, sa është kjo? 12.5 minus 1.875. Dhe kjo rezulton në 19.5 minus 0.875 dhe kjo pastaj është 19 minus 0.375 dhe kjo është 19 minus 0.4 plus 0.025 që i bjen 10.6 plus 0.025 apo 10.625.
10.625. Është kjo korrekt. 0.85 multiplikuar me 12.5 litra janë 10.625, po. Tani, pyetja është sa është x-i? Kjo është pyetja jonë. Sa është x-i? Si kalkulohet kjo tani? Në fakt, nëse nga këto 1.875 litra me C në fund, ha, vjen 1 litrë nga 10 litrë që i parë, pastaj nga këto 2.5 litra të fundit, du të më ardhë, sa du të më ardhë? 0.875 litra nga C. Dhe thëtë, shkojmë këto të kjo pjesa e fundit, këto e marim këtë, edhe shkojmë X, pjesu për 100, baraz 2.5, baraz 0.875. Dhe kjo është formula jo. Pse është kjo formula jo? Sepse, me paramenu, a, kemi një drejt përshore, na pëthojmë 0, të dhe povinë këtu 0.875 litra nga longu C, nga kjo furnizim këtu. Dhe ne edhim në të njëtën kohë se këto 0.875 litra këto janë x% nga 2.5 litra. Dhe na përdojmë e zbulu x-in. E pra thjesht i barazojmë këto. Apo e shkrujmë ashtu si që e shkruva më herët. Në bakrënatë si kjo punë. X pjestu për 100 multiplikuar me 2.5 barazit 0.875. Kjo është ekuacioni jonë dhe këtë do e zgjedhim të një. Ne multiplikojmë të dyjantë me 100. Dhe kemë këtu x herë 2.5, apo 2.5x, pak rëndësi kjo. Baraz dhe me 0.875 herë 100. Sepse kur e ki këtu herë 100, dhe të këtu e ki herë 100, dhe në tjetër non, herë 100, largohet kjo. Dhe kemë këtu x, 2.5, 0.875 herë 100. Kjo është barazi me 0.875 herë 10, herë 10. 0.875 herë 10 është 8.75 herë 10. 8.75 herë 10 është 87.5. Këtu kemi 2.5 multiplikuar me x. Tani pjestojmë për 2.5. Dhe përshojmë rezultat është mes 0 dhe 100, dhe thëtë a mundu me qenë korekt, sepse a në... Së mundu me qenë ma shumë se 100% nga një lënë. 87.5, pjestu për 2.5. Me tjera fjallë, në këtë përzirin e dytë të frutave. Në këtë farë. Në kjo i në dove të shtë. Boza në dove të thjeshtë përzirje të frutave. Në është një bozë dhe të dhe përber nga dy frutave, B dhe C. Në 35% nga të 2.5 litra janë të frutet C. Të anë mund të kalkulojmë, është kjo korekt. E mërë 0.35 multiplikuar me 2.5 litra. Dhe rezultanit 0.875. Të thëtë, kështu, po duke korekt. Dhe mendojt se është me të vërtet korekt. Po, kjo është korekt. Me tjera fjalli, kemë zgjedhë këtë farë ekuacionën. A mendojt dhe thëtë që është mirë në fillim me... A me përdor një skicë, thjesht për me pas të djertë kjarë se për çka po bëhet fjallë. A tani mund këto dikon edhe një indikacion me japë që këto dyja bashkë këto, plus
Do të thotë rezultojnë 12.5 litra ABC. Ju vetë me vendosë si do një me i skicu gjerëmat, me gjithë atë farë stilin e vetë, apo atë farë mënyrën si të duhet ty, si ju duhet trundit tenë, kokës tenë që të jesh në gjendje me i kuptu gjerat, me i analizu gjerat më mirë. Mirë.